Horoskopi ditor, 16 maj. Një e vërtetë mund të dalë në dritë pikërisht kur nuk e pret. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në shtëpinë tonë të yjeve. Nëse dëshironi të jeni gjithmonë të informuar mbi lëvizjet e planeteve dhe se si ato ndikojnë në jetën tuaj, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë Zëri i Universit. Gjithashtu, për t'i marrë parashikimet dhe videot tona përpara të gjithëve, ju ftoj të bashkoheni në kanalin tonë të WhatsApp. Linkun e bashkimit e gjeni fiks poshtë kësaj videoje në përshkrim. Faleminderit që jeni pjesë e udhëtimit tonë drejt dritës dhe dijeve universale. Le të shohim se çfarë kanë rezervuar yjet për ju sot. Jo çdo e vërtetë zbulohet me zhurmë, disa dalin në dritë në momentin kur mendon se gjithçka është qetësuar. 16 maji sjell një energji të fortë përballjesh, zbulimesh dhe reagimesh që mund të ndryshojnë mënyrën si e sheh një person, një situatë apo edhe veten tënde. Disa shenja do ndihen sikur diçka po fshihet dhe intuita nuk do t'i tradhtojë. Një fjali, një heshtje, një mesazh ose një veprim i papritur mund të zbulojë më shumë nga sa është thënë prej kohësh. Kjo nuk është një ditë për të injoruar sinjalet, sepse ajo që del në dritë tani, mund të ndryshojë shumë më tepër nga sa duket në fillim. Dashi. Një situatë që dukej e qartë mund të fillojë të tregojë anën e saj më të fshehtë dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se jo gjithçka ka qenë siç dukej. Një moment i vetëm mund të të vendosë përballë një reagimi që nuk mund të shtyhet më. Në punë, një zhvillim i papritur mund të zbulojë një mundësi ose një problem që ka qenë i fshehur deri tani. Në marrëdhënie, një bisedë ose një reagim spontan mund të nxjerrë në pah emocione që nuk janë shprehur kurrë hapur. Mos reago menjëherë nga nervozizmi. Është një ditë për të kuptuar më parë se çfarë po ndodh realisht. Nëse arrin të ruash qetësinë dhe të mendosh me qartësi, mund të marrësh kontrollin mbi një situatë që po ndryshon më shpejt nga sa kishe menduar. Demi. Një qetësi që e kishe marrë si të sigurt mund të prishet nga një zhvillim që nuk e kishe parë të vinte dhe kjo mund të të bëjë të reflektosh seriozisht për një zgjedhje të rëndësishme. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një situatë nuk është më aq stabile sa dukej. Në punë, një lëvizje e vogël mund të ketë ndikim shumë më të madh nëse nuk reagoni në kohë. Në marrëdhënie, një sjellje e pazakontë mund të zbulojë një ndryshim emocional që nuk ishte kuptuar më parë. Mos u kap fort pas rutinës vetëm sepse të jep siguri. Është një ditë për të parë realitetin pa iluzione dhe për të reaguar me maturi. Nëse arrin të kuptosh atë që po ndryshon rreth teje, mund të shmangësh një situatë që do të komplikonte shumë gjëra më vonë. Binjakët. Një informacion që vjen papritur mund të ndryshojë krejt mënyrën si e sheh një situatë që deri tani të dukej plotësisht e kuptueshme. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush nuk ka qenë aq transparent sa e kishe menduar. Në punë, një bisedë ose një lajm mund të të japë një avantazh nëse arrin ta kuptosh përpara të tjerëve. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë një emocion që ka qenë i fshehur për një kohë të gjatë. Mos e shpërfill atë që dëgjon vetëm sepse vjen në mënyrë të papritur. Është një ditë për të analizuar me kujdes dhe për të reaguar me zgjuarsi. Nëse arrin të lidhësh detajet në momentin e duhur, mund të marrësh një vendim që ndryshon mënyrën si do të vazhdojnë gjërat për ty. Gaforrja. Një ndjesi e fortë mund të të paralajmërojë se diçka po ndryshon në heshtje rreth teje dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh më shumë nga sa po thonë njerëzit me fjalë. Një moment emocional mund të të vendosë përballë një të vërtete që nuk mund të shmanget më. Në punë, një zhvillim mund të kërkojë më shumë intuitë sesa logjikë për të kuptuar drejtimin real të situatës. Në marrëdhënie, një heshtje ose një reagim i vogël mund të zbulojë një emocion që ka qenë i fshehur për një kohë të gjatë. Mos e injoro atë që ndjen vetëm sepse nuk arrin ta shpjegosh menjëherë. Është një ditë për të dëgjuar veten dhe për të reaguar me sinqeritet. Nëse arrin të kuptosh sinjalet emocionale, mund të ndryshosh mënyrën si e sheh një situatë të rëndësishme. Luani. Një situatë që dukej plotësisht nën kontroll mund të marrë një kthesë të papritur dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se jo gjithçka po zhvillohet sipas planit tënd. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush po pret një reagim nga ana jote përpara se të marrë një vendim të rëndësishëm. Në punë, një zhvillim i papritur mund të krijojë një mundësi që kërkon vetëbesim dhe kontroll emocional në të njëjtën kohë. Në marrëdhënie, një fjali ose një heshtje e pazakontë mund të zbulojë emocione që nuk janë shprehur më parë. Mos e lër krenarinë të të pengojë të kuptosh realitetin. Është një ditë për të reaguar me maturi dhe jo me impuls. Nëse arrin të ruash qetësinë edhe në momentet më të tensionuara, mund të kthesh një situatë të paqartë në favorin tënd. Virgjëresha. Një detaj që askush tjetër nuk po e vëren mund të të japë një sinjal shumë të rëndësishëm dhe kjo mund të të bëjë të ndryshosh mënyrën si e sheh një situatë të caktuar. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush nuk po tregon gjithçka hapur. Në punë, një mungesë informacioni ose një gabim i vogël mund të krijojë tension nëse nuk reagon në kohë. Në marrëdhënie, një ndryshim në sjelljen e dikujt mund të tregojë një largim emocional që nuk është shprehur me fjalë. Mos u mbështet vetëm tek ajo që dëgjon. Është një ditë për të vëzhguar me kujdes dhe për të kuptuar atë që fshihet pas sjelljeve. Nëse arrin të analizosh situatën me qartësi, mund të shmangësh një zhgënjim që do të ndikonte emocionalisht më shumë nga sa mendon. Peshorja. Një situatë që e kishe mbajtur në balancë për një kohë të gjatë mund të fillojë të ndryshojë dhe kjo mund të të detyrojë të përballesh me një realitet që nuk mund të shtyhet më. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një person ose një situatë nuk është më si më parë. Në punë, një zgjedhje e nxituar mund të ndikojë në mënyrën si do të vazhdojnë gjërat gjatë ditëve në vazhdim. Në marrëdhënie, një distancë ose një reagim i ftohtë mund të ketë më shumë kuptim nga sa duket. Mos u përpiq të ruash një qetësi që po thyhet nga brenda. Është një ditë për të qenë i sinqertë me veten dhe për të reaguar pa frikë. Nëse arrin të pranosh realitetin, mund të shmangësh një situatë që do të bëhej shumë më e rëndë më vonë. Akrepi. Një situatë që ka qenë e paqartë për një kohë të gjatë mund të fillojë të zbulojë anën e saj më të fshehtë dhe kjo mund të ndryshojë krejt mënyrën si e sheh një person ose një zhvillim të rëndësishëm. Një moment i vetëm mund të të tregojë se dikush ka mbajtur diçka të fshehur për më gjatë nga sa kishe menduar. Në punë, një lëvizje e heshtur mund të të japë një avantazh nëse arrin ta kuptosh përpara të tjerëve. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë një emocion që ka qenë i fshehur për shumë kohë. Mos reago menjëherë nga emocionet. Është një ditë për të vëzhguar dhe për të kuptuar gjithçka para se të marrësh vendime të rëndësishme. Nëse arrin të ruash qetësinë, mund të marrësh kontrollin mbi një situatë që po ndryshon shpejt. Shigjetari. Një zhvillim që në fillim duket i zakonshëm mund të marrë një kthesë shumë më të madhe nga sa mendon dhe kjo mund të të bëjë të reagosh më shpejt nga zakonisht. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një mundësi nuk do të qëndrojë e hapur pafundësisht. Në punë, një situatë e papritur mund të hapë një drejtim të ri që nuk ishte fare në planet e tua. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të zbulojë emocione që kanë qenë të mbajtura në heshtje për një kohë të gjatë. Mos u kap fort pas asaj që kishe menduar si të sigurt. Është një ditë për të lëvizur dhe për të mos humbur momentin e duhur. Nëse arrin të reagosh pa frikë dhe të përshtatesh me ritmin e ri të ngjarjeve, mund të hysh në një fazë që sjell më shumë energji dhe ndryshim pozitiv. Bricjapi. Një zhvillim që në fillim duket i vogël mund të ndikojë më shumë nga sa mendon dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se një situatë nuk është më aq e qëndrueshme sa dukej. Një moment i vetëm mund të të tregojë se është koha për të ndryshuar një plan që nuk po funksionon më si më parë. Në punë, një vendim i nxituar mund të krijojë pasoja që do të ishte e vështirë t'i korrigjoje më vonë. Në marrëdhënie, një distancë emocionale mund të bëhet më e dukshme dhe të të shtyjë drejt reflektimit serioz. Mos u përpiq të kontrollosh gjithçka njëkohësisht. Është një ditë për të reaguar me maturi dhe për të parë realitetin me qartësi. Nëse arrin të ruash balancën emocionale, mund të shmangësh një situatë që do të komplikonte shumë gjëra në vazhdim. Ujori. Një ide që lind papritur mund të ndryshojë mënyrën si e sheh një situatë që të ka shqetësuar prej kohësh dhe kjo mund të të japë një drejtim krejt tjetër. Një moment reflektimi mund të të tregojë se përgjigja që kërkoje nuk ishte larg, por thjesht nuk e kishe parë nga këndi i duhur. Në punë, një zgjidhje jo e zakonshme mund të të japë një avantazh që të tjerët nuk arrijnë ta kuptojnë menjëherë. Në marrëdhënie, një bisedë e papritur mund të zbulojë një anë të dikujt që nuk e kishe parë më parë. Mos e kufizo mendimin me mënyrat e vjetra të të vepruarit. Është një ditë për të eksperimentuar dhe për të reaguar ndryshe nga zakonisht. Nëse beson tek intuita jote, mund të hapësh një drejtim krejt të ri për veten. Peshqit. Një ndjesi që nuk arrin ta shpjegosh plotësisht mund të bëhet më e fortë gjatë ditës dhe të të tregojë se diçka po ndryshon në heshtje rreth teje. Një moment i vetëm mund të të bëjë të kuptosh se një situatë emocionale nuk mund të vazhdojë më në të njëjtën mënyrë si më parë. Në punë, një zhvillim mund të kërkojë që të ndjekësh instinktin edhe kur logjika nuk të jep përgjigje të qarta. Në marrëdhënie, një reagim i vogël mund të zbulojë një të vërtetë që ka qenë e fshehur për shumë kohë. Mos e injoro atë që ndjen vetëm sepse nuk arrin ta shpjegosh menjëherë. Është një ditë për të dëgjuar veten dhe për të reaguar me sinqeritet. Nëse arrin të pranosh atë që po kupton, mund të ndryshosh mënyrën si e sheh vazhdimin e një situate. Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos harro ta mbështesësh videon duke vendosur një like. Shkruaj edhe një koment më poshtë dhe për këtë video shkruaj fjalën e vërteta nëse mendon se kjo lidhet me ty. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.